Mendon se njeriu modern po e humbet mundësinë për të qenë i pranishëm dhe për të shijuar momentet? Së pari, njeriu modern jo vetëm që përpiqet që trishtimin apo boshllokun tashmang duke patur akses në jetën në botën online. Dhe këtu kam parasysh të gjitha ata njerëz që ndjehen të pavlerësuar edhe që nuk janë të dukshëm në sy të miqve, çfarë bëjnë? Ndërtojnë një botë paralele me njerëz që nuk i njohin fare për të mbushur në mënyrë fiktive këtë lloj boshllëku që kanë në përditshmëri. E njëjta gjë ndodh edhe për sukseset që ne nuk i gëzojmë në përditshmërinë tonë dhe i trombetojmë kaq fort në rrjetet sociale. Krijojmë një personalitet të ri social nëpërmjet rrjeteve. Marrim një lloj ushqimi artificial për të bërë pikërisht atë për të mos ballafaquar gjërat që nuk shkojnë. Nga ana tjetër, unë vërej që ky lloj ushqimi artificial edhe i dëmshëm që na jep një shpërblim të shpejtë dhe të përkohshëm, por nuk na zgjidh situatën e vështirë në vetvete, na e bën më pak të mundur të marrim përsipër përgjegjësi. Se që ti thuash vetes, unë duhet të investoj në këtë lloj aspekti në jetën time, do të thotë që ti të marrësh përgjegjësi, të bësh ndryshime që të kesh rezultate të reja. Të rinjt apo njeriu modern, unë ndjej që e ka shumë të vështirë të marrë përgjegjësi. Prandaj njerëzit sot e kanë më të lehtë të bëjnë seks me partnerë dhe partnerë të ndryshëm, me lidhje të shkurtra dhe të shpejta dhe kanë shumë të vështirë që të mbajnë marrëdhënia të gjata.